Orikum-Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane, ofron produkte për mbrojtje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa aloplast, kolektor e të tjerë, produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion, produkte për kanalizim nga firma Geberi dhe Valsi. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Ishito Prometi Gjakov. Partneri juaj për cilësi.